Presidenti Joe Biden njoftoi të mërkurën planet e detajuara për të përmbushur një premtim të fushatës së tij për të siguruar 10000 dollar heqje të borxhit studentor për miliona amerikan deri më 10000 dollar më shumë për ata me nevoja më të mëdha financiare së bashku me masat për të ulur barrën e shlyer së borxhit të tyre të mbetur federal të studentëve. Huamarsit që fitojnë më pak se 125.000 dolar në vit, ose familjet që fitojnë më pak se 250.000 dolar, do të kënë të drejtë për faljen e ukas prej 10.000 dolar është njëftoj Biden. Pra ta që marrin gjithashtu grantet pelt, të cilët janë të rezervuar për studentet me nevojat të mdha financiare, qeveria do të anullojt dhe në 10.000 dolar shtes në fondin e kredis federale. Dhe dyja këto veprimet synuara janë për familjet që kanë më shumë nevojë, punëtorët dhe njerëzit e klasës së mesme, veçanërisht goditen në rënd gjatë pandemisë, tha Biden në komentet në shtëpinë e bardhë të mërkurën pasdite. Biden po zgjat gjithashtu një pauzë të gjitha pagat federale të kreditit studentor për të ata që ai i quajti koha e fundit deri në fund të vitit 2022.